Bledi Çuçi është prezentuar si drejtues i ri politik i Partisë Socialiste në qarkun e Vlorës pas vendimeve të Asamblesë Kombëtare. Përpara socialistëve të qarkut dhe të bashkive Vlorë, Selenis dhe Himar, Çuçi vjen si një politikan me përvojë për ta çuar më përpara këtë forcë politike drejt sfidave të reja. Ishte sekretari i përgjithshëm i Partisë Socialiste Shqiptare Blendi Klosi që erdhi në Vlorë për të prezantuar Çuçin dhe për t'i lënë stafetën në qarkun e Vlorës, ku së fundmi ishte ai drejtues politik i socialistëve. Klosi u shpreh besim plot që eksperjenca politike e Bledi Çuçit, pa dyshim, edhe mbështetja e strukturave, do të përkthejnë një tjetër fitore të Partisë Socialiste në Vlorë. Klosi falenderoi drejtuesit dhe çdo strukturë të Partisë Socialiste në qarkun e Vlorës për rezultatin në zgjedhjet vendore të vitit të shkuar, por edhe për procesin e rienergjizimit të partisë. Sekretari i përgjithshëm i Partisë Socialiste Shqiptare theksoi se Çuçi vjen në Vlorë me një përvojë të jashtëzakonshme në menaxhimin e fushatave elektorale dhe pas sukseseve në qarqet e Gjirokastrës dhe Beratit. Në Vlorë, sipas tij, synohen 9 mandate. Tani Bledi po merr këtë detyrë mbas vendimit të Asamblesë Kombëtare, propozimit të kryetarit të partisë dhe vendimarrjes së Asamblesë Kombëtare me përvojë të jashtëzakonshme në menaxhimin e fushatave elektorale. Ne përvojë shumë të fortë, jo vetëm si shtetar, zbashkë me Bledin njihemi prej shumë vite që jemi moshatar, jemi rritur zbashkë paka shumë, njihemi prej 10 vitesh dhe kemi po ashtu një numër të përderushur vitesh që kemi punuar zbashkë në përpozicionet ndryshme të administratës, në zhvillim dhe në rritje edhe ne dhe të dy në detyrat ndryshme. Dhe vjen këtu në këtë përgjësi 3, me një numër tjerë zakonshëm përgjësish nga pikpamja administrative, drejtim me institucione shumë të rëndësishme, prej 20 ca vitesh më parë ka qenë sekretari përgjithshëm në Ministrin me Pushtetit Vendor, pastaj ka marrë detyra drejtuese, ka marrë disa mandate deputete, dhe sot vjen për të marrë drejtimin e Partisë Socialiste të qarkut të Vlorës, mbas drejtimit spektakolar që i bëri qarkut Gjirokastër, sa arriti një fitore të jashtëzakonshme nga 4 mandate Partia Socialiste në Gjirokastër para 4 vjetësh, mori 3 nga 4 mandate, ka drejtuar me shumë forcë bashkim qarkun e Durrësit, përsëri qarkun e Beratit, përsëri ne ja dolëm që të merrnim të 5-ta bashkinë e qarkut Beratit, dhe tani vjen në Vlorë për të pasur objektivin madhor të marrës e 9 mandatëve nga 12 mandatët që ka qarku i Vlorës, për pasur një harmonizim dhe një vazhdimësi të punës bërë, dhe unë kam të gjithë bindje duke njohër se qëfar snajper elektorale është që duke punuar së bashku me gjithë ju, duke pasur një mentalitet të qartë dhe Çuçi si një ndër jush, nuk ka asë mos prisë që të ketë asë një kërcitje, asë një problematikë të caktuar, për do tjetë qartë asë si një nga ju, drejtus ispikatët, drejtus me shumë aftësi, dhe unë kam bindi që do të ketë një rezultat shumë të mirë, një rezultat të cili do të arrijet vetëm nga puna e përbashkët të gjithë të ti ekipi, që për hirë zërtetës meriton një dorëfëtitje dhe një për mua, dhe të gjithës një ekip puna e shumë të gjithë. Drejtues i ri politik i Partisë Socialiste në qarkun e Vlorës Bledi Çuçi ka falendëruar të gjithë të pranishmit në këtë aktivitet të prezantimit të tij në këtë detyrë të re. Ai tha se kjo detyrë është shumë e vështirë dhe për sfidat që Partia Socialiste ka përpara, por me eksperiencën e të gjithëve do të mund të arrijmë edhe suksese të tjera në zgjedhjet e ardhshme. Shumë faleminderit Blendi, shumë faleminderit gjithë ju që vini sot. Në fakt se në depisa që të ishën ka shumë e si sot është jesh një procedurë pjesë protokollare, patjake për kalimin e stafetës nga Blendi Klosi të kënë për drejtimin politik të qarkut të Vlorës. Në parë, më dua të falenderoj kolegën, mikun, shokun tim vjetër, Blendin, për gjithë punën që ka bërë dhe në që jemi gjithë bashkë, edhe besoj profesorët e gjithë
partia në gjithë nivellet e pjesës Vlorë, Selenicë dhe Vimar. Në para vendi është nga drejtuesit e Partisë Socialiste më me eksperiencë, edhe raport me moshën që ka, besoj, duhet tjetë më me eksperiencë në gjithë Partinë Socialiste si drejtues politik me shumë detyra që nga mbarë drejtuese nga gati 23 viteve dhe ka dëshmuar në prova që ka qenë i suksesshëm dhe e konsideroj me fat sepse në farë mënyre edhe këtu vendi është viktimë e suksesit vetë, sepse duke qenë krye si sekretari të gjithshëm në Partisë Socialiste për më shumë se një vit, ka bërë një nga proceset më domethënëse të rirealizimit të Partisë Socialiste, duke të rritur edhe gjallëruar edhe duke çuar në nivel organizativ vërtet mbështetjes Partisë Socialiste në hakun të kohor të këtyre viteve të fundit. Më pas, takimi është zhvilluar me dyert të mbyllura, ku drejtues i ri politik i Partisë Socialiste në qarkun e Vlorës Bledi Çuçi ka diskutuar me strukturat e Partisë Socialiste dhe i ka kërkuar angazhim maksimal për zgjedhjet e përgjithshme parlamentare të vitit ardhshëm, të cilat në fakt janë në prag dhe mund të themi se kemi hyrë tashmë në vitin zgjedhor.